Të matyre. 2019-a, si viti fatkesisë natyrore që goditi Shqipërinë, është edhe një nga vitet më të errëta të keqqeverisjes së kaluar. Shpopullimi solli dhimbje në familjen shqiptare, dëmtimin e saj, por dhe plakjen e menjëhershme të popullsisë. Politika jo humane dhe dritshkurtër e rilindjes ngriti taksat për shqiptarët dhe bizneset, dhe si rezultat me mira biznese u mbyllën. Mbyllja e mira bizneseve erdhi dhe si rezultat i korrupsionit të paprecedent të taksidarëve të rilindjes. Biznesi vendas, por edhe investitorët e huaj, janë lënë në dorë të gjobëvënësve dhe klientëve kriminal të qeverisë. Ndaj Shqipëria sot ka nivelin më të ulët të investimeve të huaja në rajon dhe ka rënë poshtë në treguesit e klimës së biznesit. Kthimi i ekonomisë shqiptare në një lavatriçë të pastrimit parave të drogës dhe trafiqeve ka dëmtuar ekonominë afatgjatë, duke shkatruar konkurencën dhe tregun e lirë. Bilanci i 2019-s na tregon qartasi se kjo është qeveria e dështimeve të mëdha edhe në bujqësi. Ne sot mbajmë vendin e fundit në rajon për produktivitetin e eksporteve dhe për mbështetjen e prodhimit bujqësor. Dhe dështimin për të mbështetur bujqësinë është dështim i cili ka të bëj me mbështetjen që kjo qeveri nuk i ka bërë gjysmës së popullsisë shqiptare që merret me të. Pasi 80% e kësaj popullsie që merret me bujqësi punon për të ushqyer veten, pra në kushtet e mbijetesës. Por 2019-a shënoi vetëm një rritje. Rritjen e pagesës së qeverisë shqiptare për koncesionet dhe oligarkët. Shqiptarët paguan 16% më shumë se në 2018 nga buxheti tyre. Për koncesionet, paguan për koncesionin e sterilizimit 60 herë më shumë se në Gjermani, në Turqi apo në një vend tjetër. Unaza e re prej 40 milion eurosh, teatri 200 milion euro, dividendi 120 milion euro që u merret buxhetit të shqiptarëve dhe ju falet oligarkëve. Ndose ishte viti i fatkeqësisë së shqiptarëve, rruga Milot Baldren e shumë koncesione të tjera, të cilat do të ishte një listë shumë e gjatë. Ndose ishte viti i fatkeqësisë së shqiptarëve, ndërkohë që sipas shifrave të qeverisë 10.225 qytetarë flenë në çadra, mbi 3.580 shtëpi dhe godina janë prishur dhe 3.650 qytetarë duhet të dilnin sot nga vendi ku janë strehuar sepse ju ka mbaruar afati. E vetmja gjë që rritet janë pagesat e koncesioneve, të cilat shkojnë për klientët e qeverisë. Jo më larg, por dje u denoncua nga kolegët tanë të Partisë Demokratike njëri nga koncesionet, për cilin qeveria ka paguar 8.5 milion euro për punë të pabërë. Pra do të thotë ka falur 8.5 milion euro në 3 vjetë. Këtu nuk ka asë humanizm dhe asë inteligencë, që me këto 8.5 milion euro, qeveria shqiptare mund të ndërton dhe 20.000 metra katror si përfaqe banimi, ose më sakt 500 apartamente banimi për shqiptarët që jetojnë sot në çadër. Dhe aqë më shumë, po të kishim llogaritur faljen që ju ka bërë oligarkëve me dividendin në vitin e kaluar, pasojat e tërmetit të 26 nëndorit, sot do të ishin mbuluar totalisht nga kjo falje e drejt për drejt e qeverisë rilindjes dhe Edi Ramës për oligarkët dhe koncesionarët e tij. Viti 2019 shënoi edhe një rekord tjetër të trisht, investimin më të ulët në arsim, mbylljen e 10 shkollave në gjithë Shqipërinë, disa për mungesë infrastrukture, por shumica në zonat rurale për shkak të mungesës së nxënësve. Ne e akuzojmë sot këtë mazhorancë se kjo politikë e shkatrimit të vendit dhe e qëllimshme është sepse në një shoqëri ku investimi në arsim është i vogël, ka vetëm dy rrugë. Kjo shoqëri ose duhet largohet nga vendi për të shpëtuar ignorancës dhe padijes, ose duhet të nënshtrohet kapjes së shtetit dhe kapjes së ardhmes fëmijëve tyre. Shëndetësia përfaqëson një dështim tjetër spektakolar të kësaj qeverisje. Shëndetësia falas është në fakt alibia e rilindjes për grabitjen më të madhe të buxhetit shqiptarëve. Nga shëndetësia falas
Ajo tashmë për këto është shëndetësia më e shtrenjtë në rajon dhe detyrimin publik për të shërbyer shëndetit të njerëzve. Kjo mazhorancë ka hedhur tek privati i cili realizon me pagesë mbi 70% volumit të shërbimeve që duhet të ofroheshin nga sistemi ynë publik. Pra fjalët janë të tepërta për të përshkruar mungesën e përgjegjësisë, ndjeshmërisë dhe humanizmit të kësaj qeverisje e cila ka vetëm një qëllim, grabitjen dhe zhvatjen. Më të 8 tetor të vitit 2019, shqiptarët morën dhe një goditje tjetër në ëndrrën e tyre europiane. Joja nga Bashkimi Evropian ishte një shuplak tjetër në fytyrën arrogante të kësaj qeverisje. Një gjë është e qartë, realiteti virtual dhe i gënjeshtër që Rama mendon se konsumojnë çdo ditë shqiptarët nuk mund të funksionojë edhe me partnerët europian. Ata nuk mund të gënjehen kur shikojnë se si Shqipëria, nga një faktor historik i paqes dhe i stabilitetit në rajon, po kthehet në një provokator të këtij stabiliteti nga aventurat, akrobacitë apo amatorizmi i kryeministrit ton, i cili në politikë të jashtme jo vetëm që është ngels, po është totalisht i paditur. Ashtu si që para lajmëroi dhe Bundestagu Gjerman me nën kushtet e ti. Tashmë, i ka dalë boja fasadës lyër nga Rama se në Shqipëri ka një normalitet politik. Këtë e din mirë dhe e shprehin edhe partnerët tanë. Mungesa e dialogut politik, mungesa dhe vonesa në ngritjen e institucioneve të sistemit drejtësisë dhe zbatimi i reformës drejtësi, nuk ka më dyshim që ishin përpjekje e Ramës dhe alibia e tij për kapjen e sistemit drejtësisë. Me një qëllim të vetëm, ruajtjen e vetes tij dhe të bandës tij kriminale nga dëshkimi për grabitjen dhe skandale në kurisë të shqiptarëve. Tashmë fasadës i është grisur e gjithë si përfaqja e saj. Europa nuk i tha jo shqiptarve, por i tha autokratit Edi Rama. Në nënt kushtet që Bundestagu i vuri Shqipërisë janë shumë të qarta. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, por dhe opozita e bashkuar, ka patur gjithnjë gatishmërinë për të realizuar të gjitha kushtet që kanë të bëjnë me hapjen e negociatave. Por si gjithmonë, ka vetëm një person që nuk do hapjen e negociatave, dhe ky është Edi Rama, i cili nuk do. I cili nuk do që të ketë më shumë Europë në Shqipëri, sepse kështu merr fund uzurpimi i pushtetit dhe vjedhja që ju bën ai çdo ditë shqiptarëve. Boja i ka dalë edhe fasadës së premtimeve të tij tek ndërkombëtarët për reformën elektorale, të cilën po bën çmos për ta zvarritur, por ta shtyr, sepse e di se pa reformë nuk mund të ketë zgjedhje dhe zgjedhjet janë të merriti. Boja i ka dalë edhe karagjozllëku dhe vulgaritetit të Edi Ramës që e shiste si modernizëm. Ne e mirëbesuam dhe më pas e nënvlerësuam si përpjekje të tij për të mbuluar padijen apo gabimet. Në fakt, ajo ishte fasada e një plani të mirë organizuar, së bashku me një grup njerëzish dhe oligarkësh të lidhur me të, dhe që rrënjët e tyre shtriheshin në lobet antishqiptare. Sjellja e tij ndaj Kosovës është qartësisht antishqiptare. Nuk mund quhet ndryshe një politikë paternaliste ndaj Kosovës kur ky shtet i ri po forcon reputacionin e tij ndërkombëtar. Nuk mund quhet ndryshe promovimi i shkëmbimit të territoreve midis Kosovës dhe Serbisë që copton jo vetëm Kosovën, por i vë zjarrin gjithë rajonit dhe fikshezjarret e tij demagogjike për Shqipërinë e Madhe. Nuk mund të jenë gjë tjetër vetë se destabilitet. Kur Kosova është në kulmin e përpjekjeve të saj për antarësimin organizatat rajonale dhe ndërkombëtare, si dhe për njohje të reja mëtej. Nuk mund të quhet vetë se antishqiptare. Një politik presioni ndaj Kosovës për çështje të rëndësishme të marrëdhënies së saj me Serbinë, si ajo e taksës. Nuk mund të quhet ndryshe angazhimi në nisma rajonale jo transparente, pa qëllime dhe objektivat qarta
se çfarë fiton dhe humbet Shqipëria, Kosova dhe shumë vendet të tjera, si e ashtu quajtura mini Schengeni, duke përjashtuar dhe tradhtuar Kosovën jashtë dhe duke fyer publikisht udhëheqësit e zgjedhur të Kosovës. Po ndodh në kohën që Edi Rama është ministër i jashtëm, që disa vende po tërheqin njohjen ndaj Kosovës, dhe jo rastësisht, ndërkohë që miku i tij më i ngushtë në rajon është Aleksandar Vučić, i cili është dhe arkitekti i revanshit ndaj Kosovës. Çfarë duhet bëjë më shumë një njeri kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve, të cilin ta ndërshkoi historia më vonë? Vëllezër dhe motra, Shqipëria ndodhet në një moment kritik të zhvillimit të progresit të saj. Humbja e besimit, ndalimi i emigrimit masiv, blerja e pushtetit me paratë pista, uzurpimi ekonomisë në pak duar oligarkësh, janë çështje madhore me të cilat ne kemi forcën dhe guximin që të përballemi. Kjo përballje nuk është më çështje politikës, as e partive, apo e drejtuesve tyre. Kjo është një çështje jetike kombëtare. Prandaj ky është momenti ku çdo kush duhet i bëj pyetjen vetes se çfarë duhet bëj. Si mund ta kthejmë vendin në shinat e demokracisë dhe shtetit të së drejtës? Si mund t'u kthejmë shqiptarëve besimin se ky vend bëhet, se shqiptarët meritojnë të jenë qytetarë të Europës, ashtu siç janë gjermanët, francezët, italianët, grekët apo kombet e tjera që janë në Bashkimin Evropian? A ka shpresë? A ka zgjidhje? Po. Më lejoni që në emrin tuaj të them që po. Ka një shpresë të madhe dhe një zgjidhje të qartë. Shqipëria ka vetëm një rrugë. Integrimi në Bashkimin Evropian dhe aleanca e saj strategjike e palëkundur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Serioziteti dhe lojaliteti i bashkëpunimit janë dy elementë tan thelbësor që rrisin dinjitetin e bashkëpunimit të Shqipërisë me partnerët tan dhe që sigurojnë koherencën e një politike të jashtme në të mirë të shqiptarëve dhe të rajonit. Ne jemi sot një popull i vogël, i një vendi të vogël dhe i një vendi të varfër për momentin, në qeverisjen e një grupi kriminal antishqiptar. Por jemi një komb i madh, i një vendi të pasur, që gjithmonë ka gjetur forcën për të ngritur nga buajtja, varfëria dhe diktatura. Sot, në emrin tuaj, unë dua të shpalos fushatën e dyerve të hapurat LSI-së. Në gjithë Shqipërinë, por jo vetëm në gjithë Shqipërinë, edhe në Europë, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australi dhe kudo. Kam besuar gjithmonë se politika më e mirë dhe mesazhi ynë më i mirë deri më sot ka qenë një shans për të gjithë. Të gjithë e kujtojmë që kjo ishte kredoja dhe slogani ynë në fushatën e vitit 2017. Sfida një shans për të gjithë vazhdon. Dhe një shans për të gjithë në LSI do të thotë që gjithkush mund të kontribuojë, gjithkush mund të kandidojë, gjithkush mund të shprehë lirisht ide të reja, gjithkush mund të garojë dhe të fitojë. Dhe për këtë dyert e Lëvizjes Socialiste për Integrim janë të hapura. Dyert e LSI-s janë të hapura. Për gjithë ato vajza dhe djemë, të shkolluar kudo që janë dhe që duan të kontribuojnë për të ringritur sistemin demokratik, atë sistem vlerash dhe meritokracie që shqiptarët në 1991 aspiruan. Për atë sistem ku të gjithë jenë të barabartë dhe shtetit ju shërbej qytetarëve të tij. Njësoj, pavarësisht se kujt partije i përkasin, familjeje, feje apo race. Në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, në emër të Shqipërisë, në emër të dekadës së re, ne sot ofrojmë 15 vitet e punës dhe të përkushtimit të themeluesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të gjithë atyreve që janë këtu apo jashtë kësaj sale, investimin e 5 brezave të trimve të Lëvizjes Rinore për Integrim, që janë shpirti, energjia dhe ardhmja e familjes sonë politike. Në ndritën e dekadës së re, ne e ofrojmë këtë investim për këdo që ka dëshirën, vullnetin dhe aftësin për të përfshirë në listat e partisë tonë, për të garuar dhe për të bërë pjesë në angazhim
dhe në kontributin e tyre nga kandidat për deputet, kryetar bashkie, këshilltar, antar në komisionet politike pranë Lëvizjes Socialiste për Integrim, në forumet drejtuese, apo dhe të konkurojnë për drejtues të degëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në gjithë Shqipërinë. Në emër të dekadës re, ju ftojmë ju, pedagogëve të rinj, plot energji dhe dije, të angazhoheni që asnjë të mos ju kërcënoj më me vendin e punës. Ejani dhe së bashku të dreqim gabimet e mëdha që janë bërë në arsim. Të japim shpresë rinisë studentore dhe bashkë të ndryshojmë të realitet të hidhur, ku sot studenti trajtohet si klient dhe jo si e armëja e ndritur e një kombi. Ejani... Ejani ju mjek të rinj, së bashku me humanizmin dhe përkushtimin tuaj, të ndryshojmë sistemin e antivlerave të ngritur sot nga të paaftët dhe arrogantët, të cilët fatkeqësisht drejtojnë mjekësinë shqiptare. Ta bëjmë së bashku shëndetësinë, ashtu siç duhet të jetë në fakt, një shërbim mjetik dhe cilësor ndaj qytetarëve dhe vlerësim për mundin dhe djesër tuaj, dhe jo një makineri fitimi për koncesionarët e PPP-ve korruptive të obortarëve të qeverisjes. Ejani ju ekonomistë të rinj, që së bashku me ide tuaja novatore dhe dëshirën tuaj për reformim, të ndryshojmë të sistem të kalbur dhe korruptiv për t'i dhënë frymarrjen e munguar ekonomisë shqiptare. Të çlirojmë tregun, energjitë prodhuese dhe investuese të zëna sot prej fyti nga klientët e qeverisë, tenderat e paracaktuar, mungesa e garës dhe nga një sistem tatimor që e sheh biznesin e ndeshëm, sidomos atë të voglin dhe të mesëm, si një armik të pushtetit të oligarkëve. Ejani ju agronom dhe veteriner, së bashku me sakrificat dhe dashurin tuaj, për tokën dhe prodhimet shqiptare, të ringrem bujqësinë shqiptare, të hartojmë strategjin dhe një program konkret dhe të qartë për subvencionimin e fermerve, të ndalim hemorajgjin e frikshme të praktisjes së tokës, së serave, të vreshtave dhe të kulotave. Fermerët dhe blektorët nuk janë thjesht prodhues, por ata janë shtylla kurrizore e një kombi. Ti shpërtojmë fermerët dhe prodhimet e tyre nga konkurenca e padrejtë e produkteve të importit që vjen për shkak të politikave antikombëtare të qeverisjes së rilindjes. Ejani... Ejani jurist të rinj, që të kontriboni me përgatitjen dhe ndeshmërin tuaj, për të bërë dhe implementuar një reform të vërtet dhe të pakapur në drejtësi. Një reform të vërtet dhe të pakapur në drejtësi e theksoj, sepse vetëm transfuzioni i gjakut tuaj të ri mund të shëroj dhe të shpëtoj këtë sistem drejtësie. LSI-ja ka qënë dhe do të mbetet. Një familje e madhe ku të gjithë mund të rriten, mund të afirmojnë dhe mund të kontribojnë. Nga ky vizion politik i gjithë përfshirjes që ka sjellë LSI-ja, që prej themelimit saj, sot ne kemi pjesë në strukturat tona drejtuese dhe përfaqësues partisë, profesor të nderuar si profesor Shezai Rokaj, Nora Malaj, Edmond Panariti, Eltion Alimi, Adela Sheraj, Luish Turmalaj e shumë të tjerë. Sot LSI ka në gjirin e saj intelektual të rinj, të cilët janë shkolluar në universitetet më të mira perëndimore, si Klajda Gjosha, Erisa Gjigjo, Roni Telegrafi, Redi Leshi e shumë e shumë të tjerë, apo të rinj me vullnet dhe energji, dhe me dije si Kejdi, Florida, Klevi, Eriona, Endriti e shumë të tjerë. LSI ka një sfit të saj, atë të aktivizimit dhe të energjisë rinisë shqiptare në shërbim të dekadës së ndryshimit dhe të shpresës. Ndërko, po kryojt dhe rjeti i miqve të LSI-së, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britani dhe në Bashkimin Evropian, sepse shumë djemë dhe vajza shqiptarë janë shkolluar dhe punojnë jashtë dhe duan të jenë kontributor aktiv të dekadës së shpresës dhe ndryshimit në Shqipëri. Shërimi i Shqipërisë nga sëmundja e rilindjes kërkon vizion, kërkon aftësi, kërkon profesionalizëm, kërkon dëshmëri, e kush më mirë se ne dhe të gjithë së bashku që kemi vendosur Shqipërinë të parën për para çdo gjëje, mund të realizoj këtë. Për të ngritur
për të ringritur Shqipërinë, për të lartësuar kombin, për të sforcuar familjen shqiptare. Ne duhet të çrrënjosim pushtetin e të paaftëve, mediokrëve, arrogantëve, sharlatanëve dhe tradhtarëve. Ne duhet të ringrem shtetin e specialistëve të Zotë, profesionistëve të aftë, që udhëhiqen nga dia, që besojnë vetëm tek ligji, dhe besnikëria e tyre ndaj Dheut është e shenjtë. Dhe ne, së bashku, mund të mundemi të realizojmë këta aspirat kombëtare. Shqipëria po lëngon padrejtisht nga sëmundja e rilindjes, ndaj shërimi i saj nuk pret. Duhet të ndodhë tani. Duhet të ndodhë tani shërimi i Shqipërisë, e cila është shtëpia e shqiptarëve. Viti që sapo kemi hyrë, 2020, do të jetë viti i rezistencës dhe i fitores së pa diskutueshme në përballjen tonë me klanin e tradhtarëve të interesave kombëtare, me grupet e hajdutëve të votave, me uzurpatorët dhe shkatruesit e ekonomisë vendit, me krimin që ka fytyrën e rilindjes, sepse ne jemi sot shumica absolute e pa diskutueshme e shqiptarëve. Kjo sëmundje e rëndë, e cila po gryen dhe po asfikson, po i merë frymën, po e mpak dhe po e plak Shqiprin, ndaj është detyrë patriotike e çdo shqiptari për të kontribuar në shërimin e kësaj të keqeje. Çdo orë dhe minutë është shumë e çmuar, prandaj për asnjë çast s'mund të flem të qetë për ballë Shqipërisë që lëngon. Çdo sakrifice jona nuk është asgjë për të shpëtuar Shqipërinë nga sëmundja e rilindjes. Ne së bashku do ta fitojmë pas një diskutim për balljen me të, sepse kemi shpirtin, kemi forcën, kemi idenë, kemi zgjidhjen, sepse ne sot jemi shumicë absolute e shqiptarve që duan dhe e kemi vendosur Shqipërinë të parën. Rrugëtimi ynë në dekadën e shpresës dhe ringritjes kombëtare nisë sot, nisë tani. Kjo përpjekje patriotike në shërbim të Shqipërisë kërkon burra dhe gra, kërkon të rinj dhe të reja, me kurajë dhe me dinjitet, por mbi të gjitha me integritet. Krenar për familjen, krenar për vendin tonë. Kërkon burra dhe gra, djem dhe vajza, të cilët besojnë se ky vend do të bëhet. Ne jemi gati ta prim Shqipërinë në dekadën e re. Ne dimë ta realizojmë këtë. Ne mund të realizojmë këtë dhe gjithë së bashku do t'ja arrim qëllimin, sepse me besimin në Zot, me besimin tek njëri tjetri, me besimin në familje, ne do t'a bëjmë Shqipërinë shtëpinë e shqiptarve. Zoti ju rujt ju, Zoti ju rujt familje tuaja, Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo që janë.